Statistika e popullsisë është më e rëndësishme nga të gjithë të tjerat, pasi në bazë të saj bëhen të gjitha llogaritjet dhe projeksionet e tjera për të tashmen dhe të ardhmen. Instat, pasi shtyu për tre herë rresht zhvillimin e censit, po heziton të publikoj statistikën vjetore të popullsisë. Nga viti 2015 në vitin 2019, statistika vjetore e popullsisë është publikuar në muajin shkurt. Në vitin 2020 u publikua me 3 mars, në vitin 2022 me 7 maj dhe në vitin 2023 ishte programuar për botim në datën 23 maj, por Instat njoftoi shtyrjen pa afat të publikimit, teksa nuk dha asnjë arsyetim specifik ndaj kërkesave së monitor për këtë qëllim. Sipas metodologjisë së Instat, llogaritjet vjetore të popullsisë bazohen në metodën e kompentimit të gjeneratës. Kjo është një metodë standarde demografike e cila përdor një sër burimesh të dhënash për kompetentet bazë të ndryshimit të popullsisë. Shtesa natyrore lindjet dhe vdekjet si piknisje për llogaritjen e popullsisë banuese konsiderohet numri popullsisë banues që më një janar të vitit të mëparshëm. Sa është rritur kjo popullsi në një vit merren në konsiderat. Lindjet gjatë periudhës 12 mujore janë shtuar popullsisë duke zbritur vdekjet. Migracioni neto sipas Instat, lëvizja e njerëzve që hyjnë dhe dalin nga vendi. Migracioni ndërkombëtar është kompetenti më i vështirë për të matur, duke qenë se Shqipëria nuk ka ende një regjistër popullsie. Shitja apo përdorimi social për ndërtimet pa leje që konfiskohen sipas aktit normativ të qeverisë të shtatorit vitit kaluar, nuk do të bëhet me vendim të Këshillit të Ministrave, por përmes një ligji të veçantë. Qeveria ka miratuar projektin për administrimin e pronave të konfiskuara. Sipas projekt ligjit, pronat ose do të shiten drejt për drejtë personat që kanë të drejtën e parablerjes, ose përmes ankandeve në të dy rastet, me vlerën e tregut. Të drejtën e parablerjes e ka pronari i truallit. E më pas personat e tretë ku bëjnë pjesë personat fizik apo juridik, të cilët kanë kontratë blerje në ndërtimet e konfiskuara, të regjistruar në hipotekë përpara datës së konstatimit të palishmërisë ndërtimit, ndërsa pronari i truallit apo personat e tretë nuk duan të ushtrojnë të drejtën e parablerjes apo nuk përgjigjen brenda 10 ditëve nga marrja e njoftimit, e drejta e blerjes së objektit konfiskuar i kalon ndërtuesit të objektit, në rastet ku ndërtuesi me pronarin e truallit nuk është i njëjti individ. Prona ka lënë ankand nëse ndërtuesi nuk shfaq interes për të blerë atë me çmimin e tregut. Në këtë fazë qeverisë, sipas projekt ligjit, i lindet drejta që ta marrë administrimin e projekteve të përfunduara dhe t'i përdorë për qëllime sociale apo interes publik. Përnjohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare kundër përgjigje e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti ndaj deklaratave të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në një situatë ku raportet Kosovë-SHBA janë të acaruara, duke cilësuar këtë të fundit naiv me deklaratën e tij të gabuar, të padrejtë dhe lënduese, është brutale dhe agresive. Për sociologun dhe analistin politik Artan Muaxhiri, artikulimi kryeqeveritarit në një medium prestigjioz ndërkombëtar nuk është asgjë tjetër veç kamikazllëk politik. Kjo qasje e Kurtit ndaj Blinken sipas Muaxhirit nuk ka logjik politike, sepse nuk është e gabuar në pushtet real të shtetit Kosovës, as në ndonjë strategji për ndryshime fundamentale të orientimeve vlerore dhe krijimit të aleancave të reja. Lidhur me sjelljen politike të Albin Kurtit ndaj Antony Blinken, Artan Muaxhiri është shprehur se administrata amerikane nuk do t'ia fal këtë mos respekt të shprehur në mediat globale, përkundër kontakteve dhe tentimeve preliminare për marrëveshje dhe ekzistimit të hapësirave dialoguese. Sipas analistit politik, ndoshta me deklaratën e dhënë ndaj sekretarit amerikan të shtetit, nga një perspektivë mitomanike, Albin Kurti synon të pozicionohet në historinë politike kosovare si lideri që u kacafyt dhëm për dhëm me Amerikën. Në çdo skenar të ardhshëm, kryeministri Kurti do të dalë humbës. Nëse vazhdon këtë këmbgulje, do të minojë edhe më shumë imazhin e tij në sytë e partnerëve ndërkombëtar. Kurse në rast të mbrapsjes, do të dëshmojë se kjo aventurë ishte vetëm naivitet i rrezikshëm. Tensionet nuk mund të vazhdojnë më gjatë. Gjithë në këtë mes, sipas Muaxhirit, gjasat më të mëdha janë që Albin Kurti të aplikojë ndonjë gjetje kozmetike shumë kuptimshe, e cila do t'i shtrojë si urë afatshkurtër për ta kaluar këtë blokadë që ka shkaktuar probleme të panumërta në dialog dhe në planifikimin e dinamikave të mëpasme. Presidenti Emmanuel Macron ka thënë se Gjermania dhe Franca u kanë kërkuar Kosovës dhe Serbisë të mbajnë zgjedhje të reja në komunat në veri të Kosovës. Edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani konfirmoi se Macron dhe Scholz e bën këtë kërkesë gjatë takimit të tyre në samitin e Komunitetit Politik Evropian në Moldavi.
dhe shtoi se ajo ishte shpreh ose ne jemi të gatshëm ta shqyrtojmë këtë në bazë të ligjit të Kosovës për zgjedhjet lokale. Rreth 20% në listat e votuesve mund të nënshkruaj një peticion dhe përmes tij mund të insinjojnë procesin e zgjedhjeve të reja, tha Osmani. Ndërkohë Macron tha gjithashtu se gjatë javëve të ardhme do të ketë vendim të qartë për situatën e veri të Kosovës, dhe se për këtë gjë u pajtua gjatë takimeve me kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe liderët lokal, presidentin Osmani dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ambasadori amerikan Hovenier, pas takimit që pati me kryeministrin Kurti, është pyetur nëse do të ketë sankcione të reja për Kosovën, pas asaj që u ndërmor me përjashtimin e saj nga Defender Europe 2023. Ai tha se nuk dëshiron të përmend fjalën sankcione, por tha se shpreson që kjo situatë e keqe të kalojë. Nuk po e përdori atë fjalë, nuk dua ta përdor atë fjalë. Disa pasoja janë tashmë siç janë njoftuar. Shpresoj që do të kalojmë këtë dhe s'do të ketë më nevojë për pasoja. Hovenier tha se për të ndryshuar situatën në veri, kërkohen vendime nga Kurti dhe qeveria e tij. SBA do të vazhdojë që të inkurajoj qeverinë e Kosovës sa më aktivisht dhe efektivisht që mundemi për të ndihmuar për të deeskaluar situatën dhe siç shihet në deklaratat publike, ne presim edhe nga qeveria Serbisë që të ndërmarë hapa që të ndihmojnë për të arritur një situatë më të mirë në veri të Kosovës. Sekretari Amerikan i Shtetit, Antony Blinken, pas takimit të mbajtur në Oslo me shefat e diplomacisë të shteteve të NATO-s, ka folur edhe për situatën të krijuar në veri të Kosovës. Blinken ka thënë se ajo që po ndodh në veri i çon në rrugën të gabuar të dyja shtetet, Kosovën dhe Serbinë. Ai ka bërë thirrje për kryeministrin Albin Kurti dhe për presidentin serb Aleksandar Vučić që të veprojnë me përgjegjësi për deskalimin të gjendjes dhe të ecin përpara në procesin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Edhe ambasadori SBA-s Hovenier, pas takimit që ka pasur me kryeministrin Albin Kurti, ka thënë se e ka përsëritur kërkesën e SBA-s për nevojë urgjente për deskalimin të situatës. Hovenier ka thënë se tashmë siç shihet edhe në qendrimet publike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po kërkohet edhe nga qeveria Serbisë që të ndërmarrë veprime për deskalim të situatës. Ish presidenti kroat Stipe Mesić, duke folur për Ballkanin, tha se vendet e rajonit kanë shumë interesa të përbashkëta, por theksoi se duhet kuptuar dhe pranuar më vetësia e shteteve pas shpërbërjes së ish Jugosllavisë. Problemi para së gjithash është në Serbi. Është shumë e vështirë nëse zhvillon një politik kur e ke kthyer pasqyrën e historisë vetëm nga pjesa e pasme. Nëse dikush mendon se Kosova mund të kthehet me luftë, ai është një i humbur që e gjen veten në politik dhe që mendon se Kosova mund të kthehet ushtarakisht. Nuk mundet. Kjo mundësi thjesht nuk ekziston, tha Stipe Mesić. Ish presidenti Malit të Zi Milo Djukanovic në forumin e 18 global të sigurisë GlobSec në Bratislavë është shprehur se Serbia duhet largohet nga krahu Rusisë dhe duhet ta konfirmojë këtë duke vendosur sanksione ndaj saj. Dhe e dyta është fundi i pengimit të njëjës së pavarësisë Kosovës. Mendoj se do të ishte shumë mirë që Serbia të konfirmoj rrugën e saj europiane dhe se tani, pikërisht tani është koha që Kosova të bëhet antare e kombeve të bashkuara me të drejtat plota, tha Djukanovic. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se nuk ka komunikuar me homologun rus Vladimir Putin për më shumë se një vit, nuk kanë folur me Putinin për më shumë se një vit, por pa shumë lider të BE-s duke shkuar tek ai ose duke folur për të. Nuk mendoj se është keq të flasësh me dikë, por unë nuk e bëj këtë sepse të gjithë do të thoshin, shikoni serbët, tha presidenti i Serbisë. Vučić vuri në dukje se do të dëshironte të shite sa më shpejt në të njëjtën tryezë Putini dhe presidentin Ukrainës Volodymyr Zelenski. Të dy duhet të gjejnë një emërues të përbashkët, duhen lëshime nga të dyja palët, ndryshe do të kemi konflikte të tjera. Sa më shpejt do të jetë më mirë për njerëzimin, për mbar botën, tha presidenti serb. Në shtator perëndim kërkoi që Aleksandar Vučić të marrë një vendim se në cilën anë do të qëndronte. Nga Rusia po perëndimi, si dhe të përshpejtojnë të zgjedhjen e problemit të Kosovës. Në maj 2023 situata në Kosovë përshkallëzua, serbët vendas protestuan kundër kryetarëve shqiptar të komunave që fituan postin në zgjedhjet me një pjesëmarrje të ulët rekord. Presidenti Avjosa Osmani është deklaruar për takimin e shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Moldavi, ku ishin të pranishëm edhe presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe shefi për politikë të jashtme i Bashkimit Evropian Josep Borrell.
Në takim u dëshmua dhe se Vučić nuk është interesuar për zgjidhje dhe as për paqe, por në fakt është burimi kryesor i jo stabilitetit në të gjithë rajonin ton. Por unë do të vazhdoj të punoj me partnerët tanë, me Gjermaninë, me Francën dhe Shqipërinë, si aleati ynë kryesor. Vullnetin e kemi të përbashkët dhe ai është Kosova sovrane dhe e pavarur të jetë e suksesshme në të gjithë territorin e saj, ka theksuar Osmani. Ajo gjithashtu ka thënë se zgjidhjet për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës ekzistojnë, por ato duhet të jenë në përputhshmëri me kushtetutën e Kosovës.